والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم بارك فلندراك هذا البلد لفاضل الكل وصلى الله على بكلمة الله وشكر محمد صلى الله عليه وسلم بفميلة شكر فتجربة جنديك الكتروك دير اللي دفن تكسيرون فلندراك takimine kaluar kemi përmendur se provokimet e kurajshve dhe përpjekjet e tyre për ta dëmtuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam nuk u ndalën edhe pas shpërnguljes së tij. Edhe pse ju largua fizikisht prej tyre dhe u shkput nga ata, nga përgjithësia e tyre, ata pavarësisht të kësaj vazhduan me provokime dhe përpjekje për ta destabilizuar situatën edhe në Medinë. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me urdhën e Allahu xhallahu xhelalu dhe me lejen e tij tashmë e ndryshoi reagimin e tyre nga një pozicion i heshtjes, i mbrojtjes dhe një qëllimi pasiv ndaj asaj çfarë ata veprojnë kuptim të reagimit. Tashmë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam fillon që të shtrijë aktivitetin e tij edhe në rrafshin ushtarak. Dhe pa disa herë provokime dhe përpjekje për fërkim të caktuar edhe luftarak, mirë po nuk ndodhi diçka seriozisht. Përveç asaj që kemi thënë me Abdullah ibn Jahsh radhiyallahu ta'ala anhu, të cilën situatë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam s'ka shpesh me qetësu, përkundër që tentuan edhe këtë situatë me përdor kurrë shpikës. Andaj një ngjarje tjetër e rrallës që është një ngjarje të rëndësishme që kam ndodhur e që pikërisht ishin në këto ditë para luftës së madhe të Bedrit është edhe ndryshimi i kiblës. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në Mekë falej në drejtim të Beitul Maqdis, Kudsit. Dhe këj pëlqen të sa ishte në Mekë pejgamberit alayhi salatu wasalam, nga se fillimisht kur kthehej ka Beitul Maqdis e vendoste Qabën mes tij dhe Kudsit. Andaj kthehej në dy kible, apo edhe nga Qabja kthehej, po edhe nga Kudsi. Do më thonë nuk e humbte orientimin e Qabës e para dhe e dyta i pëlqente me u kthy nga Kudsi për çfarë arsye? Që të dallohet nga mushrikët e Mekës, idhujtarët e Mekës dhe ti gjasonte ehli kitabit. Domthon për dëshmuar se edhe unë jam një pejgamber në varrin e pejgamberëve, edhe unë po kthem ka janë kthy pejgamberët. Nga se shumica e pejgamberëve kanë qenë të kthyer ka dhe kanë qenë të lidhur me Beitul Maqdis. Mirë po kur shkoi pejgamberi sa në Medinë, kemi thënë se atje shoqëria ishte e ndërtuar ndryshe. Domthon besimtarë në shumicë, fisët të hebrejve dhe një grup i mbetur, domthon në një papërcaktim derisa u detyruan me u përcaktu, mirë po u përcaktuan vetëm formalisht. U shfaqen si besimtar për vetëm në brendi jo besimtar. Dhe këta ishin hipokritët, munafikat. Dhe tashmë pejgamberi sa nuk kishte më arsye që të gjasante më ehli kitabit nga njëra anë dhe dyta dëshironte pejgamberi sallallahu alajhi wasallam që të mbetej i kthyer ka Mekeja nga Qabeja, nga se kjo e lidhte me Ibrahimin alayhis salam dhe kjo e legjitimante në mas të madhe thirrjen e tij dhe ftesën ndaj arabëve dhe kthimin në Mekë. Mirë po, Allahu xhallahu ala e vonoi lejen për mu kthy ka Qabeja. Edhe pse pejgamberi sallallahu alajhi wasallam sa falej delte dhe priste një kërkesë të kësaj sikur se e përmend Allahu këtë në Kur'an, qad nara taqallub wajhika fi as-sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Ne po e shohim se ti po kthehesh ka qielli, po prat një leje për të kthy atje ka ti don. Ne kemi me të kthy ty ka ti po don. Dhe pas
16 muajve në Medinë, ose 17 muajve, vjen leja për më u kthy, madje urdhni që të kthehet pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nga Mekja, nga Kutsi në Mekë. Do të thotë nga veriu të kthehet në jug. Gati 180 shkallë të kthehet në të kundërt në asaj që ishte duke u fal më herët apo. Prandaj kthimi i kiblës ndodhi në vitin e 2 të Hijretit. Dikun 17 muaj mas shpërngulës në Medinë, respektivisht në muajin Shaaban, afër një muaj ditë para se më ndodhi lufta e Bedrit. Ishte namazi i kindis, sipas shumë transmetimeve, sikur se transmeton Barra ibn Azib, dhe këtë është në Buhariu në Sahihun e tij, se pejgamberi sa ishte duke fal namazin e kindis, dhe në namazin e kindis është kthyer. Do para se më namaz ka ardhur urdhni tash namazin e radhës e fal ka Mekja, ka Qabeja. Dhe u kthy pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka Qabeja. Mirë po, sikur që kemi përmendur, kujtohet kur është shpërngul pejgamberi sallallahu alaihi wasallam gjatë rrugës kishte ndërtuar disa xhami, xhamin Kuba, edhe xhami të tjera që në njërin nga ato kishte fal edhe xhumon. Dhe nuk kishin lidhje mes vetin, nga se Medina ishte në atë kohë qytet shumë i vogël, rreth xhamisë pejgamberit sa ishin vendbanimet. Ndërsa pjesët e mbetura që sot janë Medinë, në atë kohë ishin, domthonë, jashtë Medinës, nuk ishin pjesë e Medinës. Dhe njëri prej atyre që u fal me pejgamberin alayhi salatu wasalam, shkoi që t'i lajmëron të tjerët se është kthy tash kibla, ka ndryshuar kibla. Është falë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam nga kibla e tanishme ka Qabja në ikindi, ndërsa ka arrit me i lajmëru ata tek të nesërme namaz sabahut, ose thuhet namaz të jacis. Kur ka shku, i ka gjetë duke u falë dhe kanë qenë ruku. Andaj, thuhet që ka ndodhur në xhamin e Kubas, xhamia e njohur në Kuba, ose thuhet se ka ndodhur në faltoren e fisit Banu Haritha, që sot njihet si Mezul Qiblatain. Është Medinë, xhamia i thonë xhamia e dy kibleve, Mezul Qiblatain apo. Këtu thuhet kanë qenë duke u fal ky grup i muslimanëve me imam, nga se larg ka qenë xhamia pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, andaj janë ndërtuar mu fal ndaras, nga se namazet e përditshme ka fal ndaras e xhumon kanë ndodhur me fal të gjithë xhamit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Gjitha këto faltore në perivit Medinës janë mbyllur ditën e xumë, janë shkuar mu fal xhumon tek pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Po namazet tjera s'kan pas mundësi, ka qenë larg me lëviz. Andaj pejgamberi i ka autorizuar që të falen në faltoret e mahallave dhe të fisëve të tyre ato. Andaj ka gjendur ku fal dhe ky njeri ka hyrë në xhami kur i ka pa, ka thonë betom në Allahun dhe Allahun e kom dëshmitar se e kam fal namazin me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam ka Mekja. Dhe ata i kanë besu, ose si duket ja kanë njohur zonën se ka qenë i afër me tyre dhe i besueshëm. Që kurse për shembull ti e një zonë një njofshëm dhe kanë qenë namaz dhe në moment janë kthyer. Në mënyrën e kthimit tash demonstrimi i saj mund të jetë problematik, se qoftë ata janë kthy komplet. Imami ka lëviz komplet nga vendi i tij dhe xhamati ka lëviz bashkë me ta, në ruku kanë qenë në këtë pozicion, pa u ngrit në këmbë fare. Janë kthy më herë ka Qabeja, dhe për këtë arsye kjo xhami quhet sipas disa historianëve Mezul Qiblatain, nga se xhamia e dy kibleve. Pse? Nga se e kanë fal një namaz me dy kible. Dy rekate të parë e kanë fal ka Mezul Aqsaja, ndërsa dy të mbetërat ka Mezul Harami, nga Qabeja. Prandaj për këtë ka marrë emrin Mezul Qiblatain, edhe sot gjithë haxhilerë që shkojnë në Medinë patjetër vizitojnë këtë xhami, jo që ka ndonjë vlerë të caktuar, po ka domthonë një rëndësi historike, nga se këtu ka ndodhur një ngjarje interesante si namaz janë kthy muslimanët për një kiblë në kiblën tjetër atë. Dhe posa u përhap lajmi se është ndru kibleja, të ndru vëllezër, tashmë filluan fjalët, dhe filluan tashmë edhe provokimet e radhës, të cilat i shpjegon Allahu xhallahu ala gjëra gjatë në surën Al-Baqara. Normalisht na jemi duke trajtuar biografinë e pejgamberit alayhi salatu wasalam, andaj nuk kena mundësi me komentuar ajetet e ndryshimit të kiblës, nga sa ajo ka të bëjë me tefsir, me komentuar edhe pse ka shumë atë çka më u thon, mirë po nga kjo ngjarje po mjaftohem me kaq si ngjarje historike, si ka ndodhur dhe çfarë ne përfitojmë nga ndryshimi i kiblës. Të ndërrohet në Mekë
Kurajsht e Mekës nuk përdorin shpesh herë mjete që kanë të bëjnë me shpifje, me intriga, me dilema, nga se mjaftoheshin me dhunë. Edhe pse kështu përdorin, i thënë pejgamberi son për shembull magjistare, i çmendur, por nuk ishin këtu ndoshta prioritetet tyne. Ata përdorin dhunë deri për det. E gjenin dikën duke u fal, domthon e rrahnin më një herë, e lidhnin, domthon pengonin fizikisht. Por në Medinë kjo është e pamundshme të ndodhë, apo. Qase pejgamberi tash ishte i fortë dhe ishte tashmë ai që vendoste apo. Tashmë lufta kundër Islamit dhe pejgamberi sa mori një formë tjetër. Në çfarë forme? Formën e mbjelljes së dilemave, dyshimeve që të hamend zemrat e dobta të njerëzve, fillestarët e kështu me radhë. Prandaj filluan që të thonë, sikur se Allahu thotë, se yaqulu sufaha'u minan nasi ma wallahu an qiblatihim allati kanu 'alayha. Do të thonë me ndjeletit, a thua vallë, çfarë i bëri me e ndryshu kiblën në atë që ishin? Nga se hebrejnë të Medine, domthon para se me ndryshu kibla, thonin, shiko po kthehet ka kibla jonë, ndërsa po e kundërshton fen ton. Ndërsa arabët Kurajsht e Mekës, domthon tash s'kishin mundësi fizikisht me ndiku tek pejgamberi sa s'kishin mundësi me bëu dhunë, po çfarë bënin? Edhe këta merrin pjesë në këto intriga, duke thënë po pretendon se është në rrugën e Ibrahimit alayhis salam, ndërsa ja kthen shpinën kiblës së Ibrahimit alayhis salam. Sahi, Medinë pejgamberi kur fali ka kutsi ja kthen të shpinën, nga se ishte në kaveriu, nëse jugu ishte në shpinën e tij, apo. Nuk është sikur se në Mekë. Në Mekë s'patë mundësi këtë me thonë nga se i kthehet edhe nga çaba e kthehet edhe nga kutsi. Po tash në Medinë, në xhaminë e pejgamberit në 17 muaj janë fal ka Beitul Maqdis apo. Andaj bënin këto lloj intrigash. Kur u kthy ka çabe, tash më filluan llojet e tjera. Duke thënë se çfarë bëri me ndryshu tash kiblën. Domthonë ose ajo që ka qenë më herët ka qenë gabim, dhe shika është fal gabim, ku ka pas Zotin që po i shpall mi ka thënë që gabim je. Apo ose kjo që po kthehet e ka për interes e ajo që ka qenë më herët ka qenë mirë, nga se atje në kthy pejgamberët e tjerë, ka kutsi apo. Në intriga, të thotë synonin që me fut dyshime dhe hamendje në zemrat e njerëzve që nuk e kishin lehtë me kuptua apo. Dhe derogimi i kthimit ka mezla kësajt por të kthy tash me vendim të ri ka Kabeja, sikur se thotë Ibn Abbasi radhiyallahu ta'ala, nuk konsiderohet derogimi i parë në Islam. Do në është hera e parë që po ndryshon vendimet. Ma vonë pastaj mësu sahabët se e kuptuan se ka mundësi dhe Allah tha ma nansakh min ayatin aw nunsiha, nuk ndodh na me derogun jetë e ashtu harrojmë na se kena thonë edhe kështu me ndodh. Nuk ndodh me bo këtë e që nuk vime diçka më të mirë sa ajo që ka qenë më herë. Vendim më i lehtë për ju, më i përshtatshëm apo. Në derogimi fillim më kuptu më vonë. Po në fillim ishte vështirë, qysh na ke thonë na fol tash dhe tash filluan dilemat e reja në Medinë. Një nga ato dilemat ishte edhe nga se hebrejët i thënë muslimanëve e çfarë do të bëhet me namazin e të vdekurve të juaj. Apo domthonjë një fal ka kibla tjetër kanë vdek, tash i bëkën ka çabja e namazit tyne do të shkon poshtë. E filluan diskutime, edhe këtë Allahu xhallahu ala e rregulloi me disa ajete. Të ndërrohet kjo është ngjarje e ndryshimit të kiblës apo. Çfarë ne përfitojmë nga kjo ngjarje tash nga aspekti historik, nga se trajtimi i ajeteve është shumë më i gjerë dhe ka më shumë koment, por mua po intereson aspekti i sirës, biografisë së pejgamberit alayhi salatu wasalam. Fillimisht, domethënë në ndryshimin e kiblës ka shumë mësime, ka shumë porosi. Një nga ato është ndërlëzër se Allahu xhallahu ala edhe me ndryshimin e kiblës e vërtetoi saktësinë dhe vërtetësinë e dërgimit të pejgamberit alayhi salatu wasalam. Domethënë, po të ishte çështja e ndëlidhur me Muhamedit alayhi salatu wasalam, do të ishte kthy Kaabja ditë e para në Medinë, apo
Nëse ky ka qabja ditë e para në Medinë. Mirë, por nuk ishte në dorën e tij. Aja priste këtë vendim. Mirë, por nuk e pat liuar më u kthy nga vetja e tij, nga sa ai nuk bën asgjë nga vetja e tij. Prandaj Allahu është ai që i tha ktheu ka kutsi kur ishte në Mekë dhe Allahu është ai që i tha ktheu ka qabeja kur shkoi në Medinë. Prandaj kjo është feja e Allahut. S'ka të ndor askush, apo musliman lëvizin dhe kthehen konform asaj që Allahu i mëson ata. E jo konform tekeve apo qefeve apo interesave të kujt do qoftaj. Madje edhe kur bëhet fjalë për dëshirën e pejgamberit alayhis salatu wasallam, as mbi këtë bazë nuk dyshojnë vendimet e fesë ato. Janë strikte të ndërlidhura me shpallën e Allahut xhelaluhu. Kjo është e para. E dyta, të ndërlozë çet në shërë gjithashtu dyshimi i kiblës edhe formën e re të luftimit edhe të kundërshtimit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mirë, po në anën tjetër na mëson edhe mënyrën e reagimit. Sikur si mësoi Allahu xhallahu musliman si më reagon në Mekë, ai mësoi përmbajuni, mos reagoni, s'ka konflikt fizik, sikur se kemi sqaruar gjatë shumë ligjëratave. Tash në Medinë forma e re e luftës, mirë po edhe instruksionet e reja për reagim. Allahu xhallahu ala nuk i lën besimtarët pa udhëzimet e duhura në çdo situatë që ndryshon. Kjo është mrekulli. Andaj gjithë ajo betejë për të fut dilema, dyshime, gjitha përpjekje për të shkaktuar mjegulli dhe amulli e kështu me radhë, çfarë tha Allahu xhallahu? Si reagoi Allahu xhallahu ala? Si mësoi beson me reagu? Kur ata thanë pse pendon kiblën, Allahu tha kul lillahi al-mashriqu wal-maghrib. Thuaj te Allahut janë edhe lindja dhe perëndimi. Me rëndësi është për neve se ne Allahun po adhurojmë, apo a kthehemi në lindje, a kthehemi përëndim, s'ka problem kjo punë, gjithën të Allah xhallahu ala, apo nuk kemi ata që adhurojmë sikur se ju idhujt, do të më kthy veç ka haj, ka hoshtaj i kthym. Nëse kthesh, nëse ata adhurojnë idhujnë kështu, apo dhe kthehen këtë anë kështu, ja kthehen shpinën idhujt e tyre. Është mençmim për ta. Nëse ata Allahut janë edhe lindje edhe perëndime. Ai që na tha më kthy ka lindje, apo tash më thotë më kthy ka jugu, ai që na tha më kthy ka veriu, tash po më kthy ka jugu, të gjitha të Allah xhallahu ala. Dhe me kaq mori fund debatin me ta. Se përket asaj që çfarë do të bëhet me namazin atyre, Allahu tha se Allahu nuk u humb atyre besimin e tyre. Këtu namazin e quajti besim. Prandaj dietarët e marrin këtë argument se veprat janë pjesë e besimit. Nga se Allah xhallahu ala këtu e quan kë namazin e quan besim, iman. Prandaj Allahu thot nuk u humb Allahu atyre besimin e tyre, do namazin e tyre nuk humb. Ata kanë më shpërbly për atë që janë falë të kthyer ka kibla e kërkuar më herët apo. Andaj shikoni mënyrën e reagimit. Domthon reagim i shkurt, i qartë, i arsyeshëm dhe vazhdim me punët e tua. Prandaj nuk ka ajet në Kur'an pas këtyre ajeteve që flet për kiblën pas surën Bakara. Kjo është interesant. S'është marrë fare më Allahu me ta. Apo, kjo është serimi jonë. Ne kemi sa për me seru për shkak të keq kuptime që mund të ndodhin. Dhe kjo është e mjaftueshme. Mirë po më marrë me ta, ata e kanë ditë se ky kthim është i paralajmëruar. Për shembull në librat e mëhershëm të pejgamberëve, në Tevrat dhe Injil, kur është përshkruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, është përshkruar edhe si pejgamberi dy kibleve. Prandaj ata e kanë ditë këtë ndryshim, ka qenë i paramenduar. Megjithatë, e kanë mohu dhe kanë fillu që me thurr, domthonë lloj-lloj shpifje dhe intriga për me fut dilema në mesin e njerëzve në atë kohë. Andaj Allahu xhallahu ala mëson edhe si me reagu dhe si me vepruar. Gjithashtu të ndërmjet pëmësime që mund të marrim është edhe shikone dashurinë e muslimanëve mes vetë apo. Në thamë që pejgamberi kur Kur'an fillon çfarë bëri? Ndërtoi xhamin edhe vëllazëraj. Dhe shiko si funksionante kjo vëllaznia apo. Vazhdimisht funksionante. Çdo sprov funksionante. Domthon
Në fillim e ndajtën pasurinë zbashku, dertë të zbashku, shumë se në zbashku i ndajtën. Tashmë, ata kanë vdek, le që e donin njerëzit kur ishin gjallë, por nuk e harron kur është vdekur. E tash një me namazit tyne u mërzitën nga kjo dilemë. Dhe Allahu i qetësoi, nuk ka humbë Allah namazin e. Shikoj s'po ndallim mes sahabëve edhe atyre që kanë ose sot që jemi në kohën tonë. Sahabët brengueseshin për lëshimin e dikujt. Brengueseshin që dikush subhanallahu se ka qellu. Tash ka bëu ky pas ka bu. E tash ky su kthimi, e tash ky çfarë bëhet me ta? Domethënë, shikoj, brengueseshin çka do të thonë Allah me ta. Sot njëri për shembull nuk ka brenguesje. Gëzohet kur dikush ja huq kiblet atë. Gëzohet kur dikush ja huq veprime pse ky s'u pajtu me mua, në të kuptim tash më ka kundërshtu e ju ka bëu mirë që i ka ndodhur kjo. Shikoj dallimin atë. Ata brengueseshin për një tjetrin. Çka ka më namaz dyne? Çfarë do të me kët? E kështu me radhë. Prandaj kjo është dashuri e reale atë. Kjo brenguesje, kjo breng, ky dert i përbashkët është padyshim pjesë e kësaj dashurie atë. Dhe në kthimin të ndërlozur ka kibla pat urtësi të shumta. Këto që si kanë disa mësime që i marrëm, po edhe mësimi kryesor që s'bën me harru është ai që përmend Allahu vetë në Kur'an. Ishte, domthonë, edukimi i sahabëve në nërthrim. Shikoj, vazhdon proces edukimit. Andaj mos mendon dikush se një vjet kum ngud ligjërata, një herë dy spro kum kalu që duhet unë tash unë ja. Procesi i edukimit vazhdon sa të gjallë apo. Gjithë kemi me eduku. A nuk u edukuan mjaft sahabët për nënshtrim 13 meka? A nuk e dëshmuan ensarët gatishmërinë për ta ndëgjuar pejgamberin sallallahu alajhi wasallam me gjitha sakrificë? A nuk e dëshmuan? E dëshmuan. Prapë Allah xhallahu ala tha se kthimi ka kibla, pse ka ndodhur? Inna alama man yattabi ar-rasula mimman yanqalibu alayhi. Që ne vazhdimisht të dallojmë mes atyre që e pasojnë pejgamberin edhe ata të cilët nuk e ndjekin rrugën e tij. Prandaj munafikat më dinë thënë, ai çka këtë është kjo? Ktheu herë sa të rasaj, çfarë po ndroni? Ja kështu, ja ashtu, apo ata se kanë për punë vërtetës, po e kanë për punë të kontestimit të vazhdueshëm për me i rrëzu, domthonë autoritetet që të mos ketë ndikim millet tek njerëzit e pastaj që ata mungesën e autoritetit ta keq përdorur ato. Ka për shembull është thënë një mendim, është thënë që ka qenë koha, ka qenë situata rrethana, është thënë që ashtu, ka ndryshuar rrethanat, thuhet tash diçka tjetër, e tash ka kjo, apo njerëzit fillojnë me fut dyshime që mundo njerëzit musliman, xhamati nga pasimi njerëzve dijet, nga xhallarët, apo që gjithmonë ndryshime të caktuara, njerëz caktuar mundon me fut dilema të caktuara që të kontestojnë autoritetin. Andaj Allah tha, kjo ishte sprova e radhës. Jo sprovë në kuptim të rënimit, po të kalitjes, që Allah më ju forcu ma te përse keni me kalu në për sprova tjera, kur ju keni me pas nevoj për këtë edukat. Andaj të ndërëzër, edukimi jonë si besimtar, në nërshtimin dhe Allah, dhe pejgamberit e samë, edukimi jonë për më udash me zveti, është proces i vazhdueshëm, nuk ka i mundësi më kryme e kom gu në këtë, e kom një këtë, gjithë mund ki nevoj për mësim të ri, ose për përkujtim, ose për rikujtim, ose për përfocim, prandaj gjitha këtu janë që kemë nevoj për të afën. Dhe shika, gjatë trajtimit të ajdeve të rejimit e kibles, Allahu xhallahu ala mbrana një faqe gjysmë, këtheu atje të në Kur'an, apo të këfillimi gjysë i dytë. Allahu xhallahu ala 3 herë i thotë muslimanëve edhe pejgamberit, këtheu ka kibla, edhe ata që në tyre thënë ka kibla. 3 herë. Për çfarë arsye? Se kanë për përsëritje. Mirë, na thënë herë më kthy. Prapë po ju them. Subhanallahu, mbrana një ngjarje, një zhvillimi, 3 herë ka përsëritje, ktheu ka kibla. Madje ka edhe gjithashtu, domthon për forcim, ktheu edhe besimtar. A ka qenë mjaftueshme kur Allah thotë ti Rasulullah ktheu ka kibla, që edhe na më kuptoj, edhe do mund ktheu, a është ashtu? E pse tha Allah xhallahu ala, fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Ti ktheu ka masjid al-haram, apo? Edhe ata që kanë besu, le të kthehen bashkë. Se kanë për përfaqësim, çështja është e re, e njom, domthon a është për një më kanë për përfaqësuar. Andaj nëse dëgjojmë diçka disa herë ose vazhdojmë me mësime, me ligjërata, mos e kam dëgjuar, e di, kam shkuar mjaft.
nga se nuk bëhet fjalë për informim vetëm. Informimi një herë të kallëzoj. Po legjëratat kanë karakter edukativ, kanë karakter të përforcimit, të rikujtimit, në shumë qëllime të tjera realizohen përmes ligjëratës, jo vetëm aspekti informativ ato. Dhe këtu padyshim ishin edhe urtësitë shumëta që domthonë u realizuan me ndryshimin nga kibla, po i them kalimthi, domthonë për urtësive të ndërmjet ishte kthimi i autoritetit të Qabës në vëmendje prapa. Nga se nëse pejgamberi të vazhdon me ka kutsi, do të harrojë Mekja. Nëse Allah xhallahu ala nuk e ka bërë Mekën me u harru, po ka bërë Mekën me mbet atë. Dhe gjithashtu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam me kthim ka kibla tashmë edhe po e vulos rrugën e tij të ndjekur nga më herët nga Ibrahimi alayhi salam, që të dëshmon se ai është kujdestari legjitim i Qabës dhe ai është trashëgimtari legjitim i Ibrahimit alayhis salam. Nga se kurështë e Mekës e fituan autoritet mbi këto dy baza, po. Na jemi pasues të Ibrahimit alayhis salam, ne jemi dhe na jemi kujdestarë të Qabës. Po të vazhdon të pejgamberi nuk ka kodë të lidhjes me Ibrahimin alayhis salam, as lidhje me Qabën, dhe kjo do të ndikonte në ndoshta për hapjen e vetë të arabët të tjerë. Andaj pejgamberi me kthim ka Qabja urtësisht që me e rikthy autoritetin real mbi Qabën që i takon të kujt Muhamedit sallallahu alajhi wasallam dhe me e legjitimu rrugën se kjo rruga Ibrahimit alayhis salam. Dhe gjithashtu edhe ishte para përgatitja për luftën e Bedrit. Nga se na jemi kthym ka Qabja, na jemi pasues të Ibrahimit alayhis salam, po këta na kanë dhënë pikë këtu. Dhe prap na po mbrojmë këta po na sulmojnë. Dhe gjitha këto ndryshime ndikuan negativisht për Kurajsht. Autoritetet e tyre fillojnë me u kontestu, me u zbe, që shiju ata Kurajsht e Qabës, ata të Butit, ata po bënin kësi, në filloj që me ndiku pozitivisht në favor të pejgamberit sa po në dëm të Kurajsht. Gjithashtu të ndronë nga urësit ishte edhe, domethënë unifikimi musliman, domethënë nga gjithë ta anë më u kthy në një drejtim, apo në drejtim të Qabës. Dhe gjithashtu të ndronë vëllezër, Qabja është shtëpia e vetme e Zotit në tokë, e ndërtuar me urdhën e Zotit dhe me leje të Zotit apo. Shikoj Ibrahim se merr pilargut, me ndërtu Qabën ku? Çati ku i tha Allah, çtu kemi ndër Qabën. Çatu ishin themelët e Qabës apo. Të gjitha xhamiat e tjera për shembull janë ndërtuar me vendimin e njerëzve, normalisht me lejen e Allahut. Mirë po, me kon çka xhami këtu. Ai ka shpalla dikujt? Jo, njerëz ka këtu, ka on pëlqej këtu për vakf, ndër në xhami. Prandaj është e logjikshme që një xhami që Zoti xhallahu ala e ka vendosur ku më qenë të jetë vendkthim i xhamive të tjera që kanë vendosur njerëz ku më qenë. Dhe kjo është lidhje logjike, apo kjo unë komun këtu e këtë që kanë drejsh një më këthy ka ku më thonë unë avëm, që të dëshmohet një shmëlia e Allah xhallahu ala dhe lidhe me Zotin të bareke o ta'ala. Dhe këthimi ka Qabja thash pa ndikim të madhë pozitiv në përhapjen e mesazhit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe gjithashtu u qetësua zemra e pejgamberit sallallahu nga se vazhdimisht e lakmon të kthimin ka Mekë japën. Të shumë të mësime që dalin nga kthimi ka kibla, me po ishte një nga ngjarjet madhore që kanë ndodhur në jetën e pejgamberit alaihi sallallahu wasallam, veçanërisht të ndërmjet në fillim të jetës në Medinë. Thash ka ndodhur, domthonë 16 muaj ose 17 muaj mas kthimit mas shpërnguljes në Medinë, dhe është nga ngjarjet interesante që edhe kanë lidhje me biografinë e pejgamberit në jetën e tij në përgjithësi, por edhe me zhvillimet e më të tjershme që do të flasim për to si para përgatitje për luftën e madhe të Bedrit. Kthimi ka kibla është të ndërtuar edhe dëshmi e kthimit të zemrës ka Allahu xhallahu ala. Një zemër e kthyer ka Allahu, një trup i kthyer ka kibla dhe një rrugë ndjekur nga Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Domthonë gjitha janë një apo të gjitha, andaj muslimanët i kanë të gjitha mekanizmet e duhur për me kon bashkë apo. I kanë të gjitha rrugë që i shpihen ka uniteti, nëse i kuptojnë mirë të mësime dhe i përpunojnë si duhet. Allah na i bashkov zemrat na që është Allah kënaqur me ta. Allah na mëson që zemrat tona të jenë kthyer gjithmonë ka Zoti xhallahu ala, nga se ajo është kibla e zemrës, ndërsa fytyrat tona dhe trupi jon të jetë i kthyer gjithmonë
ka qabeja dhe tjetë aja burim i mësimit tonë dhe jetës tonë dhe i udhëzimit tonë përgjithësi. Zoti është shpërblet për vendin me kaq po e do fund sallallahu alaihi wa sallam wa alihi wa sahbihi.